Hamasi nuk është një organizat terroriste por një grup qlirimtar, një grup mujahedine shqe pëlluftojnë për të mbrojtur tokën dhe qytetarët e vetë. Evet. Vëlezër të dashur, ne kishim qëllimet të mira, por Izraeli përfitoj nga qëllimet tona. Ne kishim në plan të shkonim në Izrael, por tani e ja anulluam vizitën. Nësa ata du të kishim pasur qëllimet të mira, mardhënje tona du të ishin të ndryshme tani. Izrael, ti mund të jesh një organizat, pas i të detyrojt shumë, por Turqia nuk të detyrohet asgjë.